nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh ku ndër të tjera do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama i kujtoi presidentit se nuk ishte në kompetencën e tij të refuzonte emërimin e një ministri, ndërsa u shpreh se besonte se presidenti ende nuk e kishte thënë fjalën e fundit në lidhje me të zgjedhurin për të drejtuar Ministrinë e Brendshme. Rama ftoi presidentin që të shkonte të fliste para kuvendit arsyeën e refuzimit të kandidaturës së Sandër Leshit. Me vendim qeverie, General Sandër Leshi u emërua zëvendës ministri i Brendshëm dhe de facto do të jetë ministri që do drejtojë ministrinë. Rama e shoqëroi Leshin vetë drejt Ministrisë së Brendshme dhe pas takimit prandej doli së bashku me ish-ministrin e shkarkuar Fatmir Xhafaj. Sot në mëngjes, presidenca njoftoi dekretimin e emërimit të Helidon Bendos në krye të shërbimit informativ shtetëror. Propozimi për këtë emërimi ishte bërë presidentit që në tetor të vitit 2017 nga kryeministri. Bendos shkoi sot në kuvend për të folur për buxhetin e shërbimit dhe premtoi një program transparenca. Jurist, mjek, inxhinier e disa profesione të lira që i shmangeshin pagesës së taksave duke u regjistruar si persona fizik, pas 1 janari do taksohen. Ministri i Financave tha se ka kompanive të ardhura mbi 2 milionë euro që regjistrohen si persona fizik dhe nuk paguajnë tatimin për 23%. Kompania që do të marrë me koncesion rrugën Tiranë-Durrës mund të ketë deri në 1.5 miliard euro të ardhura për 30 vite. Kompania italiane që realizoi studimin e rrugës parashikon që në 20 vite trafiku i lëvizjes në këtë aks të shkojë deri në 102 mjete në një ditë. Koncesioni parashikon ndërtimin e rrugës me paratë e privatit. Njohim tani më gjërësisht. Kryeministri Edi Rama foli sot në kuvend, siç kishte premtuar për refuzimin e presidentit Ilir Meta për të dekretuar Sandër Leshin si ministër i Brendshëm. Rama i kujtoi presidentit se nuk ishte në kompetencën e tij të refuzonte emërimin e një ministri, ndërsa u shpreh se besonte se presidenti ende nuk e kishte thënë fjalën e fundit në lidhje me të zgjedhurin për të drejtuar Ministrinë e Brendshme. Rama e ftoi presidentin që të shkonte të fliste para kuvendit apo grupit parlamentar për arsyeën e refuzimit të kandidaturës Sandër Leshit. Ndjekim një përmbledhje të fjalës së kryeministrit në kuvend përgatitur nga Indrit Maraku. Kur të gjithë prisin të dëgjonin lëvizjen e radhës së kryeministrit në shahun me presidentin e Republikës, Edi Rama i dha ende kohë Ilir Metës. Dhe do t'i japim ca ditë kohë jo vetëm presidentit e Republikës që ta bluaj dhe të punoj për të krijuar bindje të plot, po dhe vetes për të hedhur hapin tjetër. Burimi nga mazhoranca i thanë Top Channel se shumica e majt është e gatshme t'i vinë në ndihmë Metës për të kthyer në binarët kushtetues nëse ai do të reflektojë, duke dërguar për herë të dytë në presidencë propozimin e kryeministrit me emrin e Sandër Leshit. Për Metën do të hapej kështu një tjetër afat kohor shtatditor, brenda të cilit mund ta dekretojë ministrin. Prandaj unë vetë nuk e kam humbur besimin se presidenti i Republikës se ka thënë akoma fjalën e fundit. Rama uroi që Meta do të shmangte përplasjen finale, ndonse tha se nuk do të ishte fundi i botës. Krisja në këtë rast nuk është personale, as politike. Krisja është kushtetuese. Uroj që të gjejmë nga ana e presidentit të Republikës dëshirën dhe durimin për të mos e çuar krisjen në thyerje, që nuk do jetë fundi i botës. Sipas kryeministrit, nëse ekziston vullneti, çështja zgjidhet edhe në mungesë të gjykatës kushtetuese. Mungesa e përkohshme e gjykatës kushtetuese është e kapërcyeshme. Nëse edhe presidenti i Republikës nuk do i mungoj dëshira për mirëkuptim, kjo krisje zhduket në pak kohë. Rama poi se kushtetuta i ka të shprehura 12 kompetencat e presidentit dhe ftoi Metën të konsultojë me paraardhësin e vet, që u detyrua t'i hapte rrugë dekretimit Fatmir Xhafës. Nëse do të ekzistonte një kompetencë e tillë, qoftë dhe e fshehur në rreshtat e atyre 12 kompetencave të shkruara, qartësisht s'ka diskutim që paraardhësi Ilir Metës s'do e kishte lënë pa e zbuluar. Para shumicës parlamentare, Rama lexoi dhe letrën që kishte marrë nga Ilir Meta, duke nënvizuar mungesën e referencave ligjore apo kushtetuese në të. Dëshiroj të bëj me dije se 2 pika. Presidenti i Republikës, në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në mbështetjen e kushtetutës, nuk krijoi bindjen e plot për t'i dhënë besimin e tij kandidaturës së zotit Sandër Leshaj si ministri i Brendshëm. Në mbështetje kushtetutës, po se ku është mbështetja, këtu nuk thuhet. Rama mohoi zërat mbi pasërtinë e figurës së general Sandër Leshit, duke aluduar se ishte pikërisht kjo që shqetësonte presidentin.
U kërkuan letra pastërtie si për asnjë ministër në historinë e Republikës, në adresa të pa vizituara ndonjëherë më parë nga postieri i presidencës. Madje e falenderoj edhe publikisht presidentin për hulumtimin tejet skrupulos të skaluarës së largët dhe të afërt të ministrit brendshëm që ai la pa dekretuar, pavarësisht pastërtisë aq të stërvërtetuar të figurës ti, sa një mendje e keqe mund të thotë, ore mos është pikërisht kjo pastërti kaq skënderbegase që shqetëson Ilir Metën. Pas kësaj, një tjetër thunë ndaj Metës. Uroj me gjithë zemër që e gjitha kjo të mos bëhet me ndonjë qëllim që shkon përtej dekretit për general Sandor Leshin. Koha mos e sjellt që më duhet ta ndaj me shqiptarët pse po e bëj këtë urim sot. Sapo ndodhe vuri dhe në kontekstin historik të marrëdhënieve president-qeveri. Shqipëria ka parë president që nuk mblidhni dot Këshillin e Sigurisë Kombëtare se nuk u shkonte kush në takim apo që betoheshin me mustaqe para popullit sovran dhe pastaj shërbenin të rruar në sqetullën e sovranit pa popull. Ne s'kemi qenë asnjëherë si ata që i detyruam të largohen nga pushteti para 5 vjetësh dhe as si ata që na detyruan të largojmë nga koalicioni para një viti. Në fund Rama mirëpriti gatishmërinë e Metës për t'i sqaruar parlamentit çfarë nuk e bindi. Gjithçka që e ka mbajtur për brenda me shumë gjas pa arritur dot ma thot as mua në sy. Po mos qoftë ajo që më ka thënë mua, se çdo gjë mund ta përballoj, po një president qesharak nuk e përballoj dot. Nga ana tjetër, presidenti u përgjigji buzëqeshur me një foto ndërsa u thonte drejt Italisë. Ai është në pritje televizive së radhës së mazhorancës për emrin e Vitore Tushës në KLSH. Me vendim qeverie, general Sandor Leshi u emërua zëvendës ministri i brendshëm dhe de facto do të jetë ministri që do drejtojë ministrinë. Rama shoqëroi Sandor Leshin vetë drejt ministrisë së brendshme dhe pas takimit prej andej doli së bashku me ish-ministrin e shkarkuar, Fatmir Xhafaj. Ndjekim së bashku, Eni Ferhati. Sapo përfundoi seanca e kuvendit kur Rama tha se i ishte forcuar bindja se Sandor Leshi do e bënte mirë detyrën, është mbledhur qeveria. Sandor Leshi u emërua zëvendës ministër, ndërsa kryeministri Rama nuk u mjaftua vetëm me këtë foto në zyrën e tij. Ai e shoqëroi të zgjedhurin e tij për ministrinë e brendshme deri në zyrë. Ndërkohë që garda merrte masa për pritjen e personaliteteve, befasi u duke dhe prezenca e ish-ministrit e brendshëm të dorëhequr nga detyra, Fatmir Xhafaj. Më herët me shpejtësi shkallët e ministrisë ngjiti edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu. Në prezantimin kortezial ishin të pranishëm edhe 4 zëvendës ministrat dhe sekretari i përgjithshëm i ministrisë. Pas 30 minutash takime dyert të mbyllura, kryeministri Rama nuk doli prej andej me atë që hyri. Në dalje kreu i qeverisë shoqërohej nga ish-ministri Xhafaj, ndërsa për mediat nuk pati asnjë koment. Sipas burimeve, pas këtij takimi, generali Leshi ka urdhëruar edhe një mbledhje me drejtorët e policive në Qarqe, ku pritet të prezantojë edhe objektivat e tij. Me emrimin e Leshit si zëvendës ministër, Ministria e Brendshme është e vetmja me 5 zëvendës ministra në organikën e saj. Sot në mëngjes, presidenca njoftoi dekretimin e emërimit të Helidon Bendos në krye të shërbimit informativ shtetëror. Propozimi për këtë emërim ishte bërë presidentit që në tetor të vitit 2017 nga kryeministri. Bendos shkoi sot në kuvend për të folur për buxhetin e shërbimit dhe premtoi një program transparence. Ndjekim Elda Mengën. Më shumë se një vit pas propozimit nga kryeministri Edi Rama, presidenti Ilir Meta krijoi bindjen dhe dekretoi Helidon Bendon në krye të shërbimit informativ. Emri i tij cilësoi si i refuzuar përfundimisht nga ana e presidentit, pas shumë verifikimesh që ju bën figurës së zëvendës shefit të shërbimit sekret shqiptar. Megjithatë, Bendo drejtoi realisht shërbimin që pas dorëheqjes së ish shefit të SHish, Visho Ayazi Lika, i cili u bë diplomat. Por çfarë ndodhi që presidenti pak orë para nisjes së një vizite te arbëreshët e Italisë, të nxirrte nga dosjet e para një viti emrin e Bendos? Arsyet presidenca nuk i ka bërë të ditura, por vendimi vjen në një moment kur, siç thot kryeministri Edi Rama, ka nisur shau politik. Helidon Bendo mori emërimin në momentin kur refuzoi emri i Sandor Leshit si ministër i brendshëm. Balanca politike që sjell ky emërim erdhi pak para se kryeministri Edi Rama të mbante fjalimin e lajmëruar në kuvend, ku siç premtoi u fokusua te veprimet e presidentit të Republikës me kompetencat që s'ia jep kushtetuta. Duket se është rasti i Leshit që emëroi Bendo në krye të SHish. I sapo emëruar Helidon Bendo u paraqit në kryesinë e kuvendit për buxhetin e vitit 2019,
për shkak të informacionit të klasifikuar. Shefi Shish kërkoi që seanca të zhvillojë me dyert të mbyllura, por para se kërkesa e tij të vijë në zbatim, Helidon Bendo bëri një paralajmërim. Duke kërkuar ndjesë materiali është i klasifikuar në pjesë të tij. Gjithsesi ju preptoj me të se media e pranishme këtu që ne jemi në fund të procesit për të qenë më transparent me media dhe publikun dhe besoj që në fund të vitit do të dalim detaje konkrete se si do ta zhvillojmë këtë transparencë. Pas firmës së Ilir Metës, Helidon Bendo merr mandatin e plot për të vijuar atë që tha Rama në kuvend, reformimin e shërbimit informativ, që së fundmi është përmendur edhe gjatë debatit politik në çështje si ajo e audiopërgjimeve. Me dekretimin e shefit të ri të Shish, një pjesë e ekuacionit në shahun politik është zgjidhur, por loja mes dy institucioneve është në vijim. Në diskutim është ende kandidatura e propozuar nga presidenti për drejtimin e KLSH-s. Tani e ka radhën mazhoranca të bëjë lojën e saj. Ka reaguar Partia Demokratike në lidhje me emërimin si zëvendës ministër i brendshëm i Sandor Leshit. Edi Paloka tha se Sandor Leshit arrestoi Vanjush Dakon për të provuar që nuk është thjesht një kukull. Nga foltorja e partisë, Edi Paloka ishte i pari zyrtar që reagoi për emërimin e Sandor Leshit në krye të Ministrisë së Brendshme. Nënkryetari demokrate etiketoi Leshin si ushtarin e radhës të Edi Ramës, i cili vjet në krye të një prej ministrive më të rëndësishme për një qëllim të caktuar. Parlamenti i hapi sot rrugën drejtimit Ministrisë Brendshme nga një tjetër ushtari Edi Ramës, fundit cilit do të jetë i njëjtë shërbëtor i një kryeministri peng i krimit organizuar. Sandor Leshaj është produkt i një qeverie ilegjitime që qëndron pushtet me të paktën 15 mandate të blera. Numri 2 i Partisë Demokratike thotë se Leshi është emëruar nga Edi Rama për të penguar arrestimin e Vanjush Dakos, ndaj sfida e demokratëve është e hapur për kreun e ri të Ministrisë së Brendshme. Sandor Leshaj e ka shumë thjesht të provojë sot se nuk është një kukull. Ai nuk duhet pengoj arrestimin e Vanjush Dakos. Mos arrestimi Dakos është prova e shkatrimit total të prokurorisë së krimeve të rënda. Demokratët paralajmërojnë se pa ndëshkuar krimin elektoral, që sipas tyre mban në pushtet qeverinë e Edi Ramos, nuk ka për të pasur as drejtësi, as luftë kundër krimit dhe as një zhvillim normal në vend. Në lidhje me këtë çështje nga pikpamja kushtetuese dhe juridike, do të flitet edhe në Top Talk me njëherë pas këtij edicioni lajmesh, ku i ftuar do të jetë konstitucionalisti, profesori asociuar për të drejtën kushtetuese Jordan Daci. Betejë me akuzat për shpifje vijon ende në gjykatën e Tiranës. Tavlant Balla paditi Bashën për akuzën e parave të Toyota Yaris. Sot Basha çoi si provë kundër akuzës të njëjtën provë që socialisti Balla çoi si akuzë. Ndjekim Gazment Jankun. Vetëm në politik mund të ndodhë që e njëjta provë mund të përdoret si nga pala akuzuese, ashtu dhe nga jo akuzuar, për të arritur qëllime të ndryshme në një proces gjyqësor. Kështu ka ndodhur në procesin gjyqësor që deputeti i Partisë Socialiste Tavlant Balla ka hapur për akuzën e shpifjes ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Deklarata e këtij të fundit në qershor të këtij viti, në lidhje me disa miliona euro që po futeshin në vend me disa mjete Toyota, është dorëzuar si provë nga Tavlant Balla ndaj Lulzim Bashës. Por po e njëjta provë është përdorur në seancën e së martës edhe nga Basha për të rrëzuar padinë e Ballës. Një nga pikat e mbrojtjes së kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha ndaj padisë së bërë nga Tavlant Balla për shpifje është se fakti i publikuar në parlament rezultoi i vërtet. Toyotat me miliona euro u gjetën dhe për këtë rast prokuroria ka një hetim të nisur dhe ende nuk ka arritur në konkluzion. Sipas përfaqësuesve ligjor të kryedemokratit Basha, deklarata në kuvent nuk ju drejtua me emër Tavlant Ballës, por u bë për të denoncuar një aferë korruptive, ku segmentet e lidhura me shtetin po bëheshin garant të një aktiviteti kriminal. Avokatët e Bashës nuk pranuan të jepnin burimin se nga i kishin marrë paraprakisht informacionin për Toyotat me miliona euro që u kapën në Durrës, por deklaruan se është një burim i besueshëm. Në seancën e kësaj të marte, as Balla dhe as Basha nuk u paraqitën vetë në gjykatë, duke u përfaqësuar nga avokatët e tyre, ndërsa gjykata i dha 2 javë kohë avokatit të Ballës për të shprehur në lidhje me mbrojtjen e palës së paditur.
Jurist, mjek, inxhinier dhe disa profesione të lira që i shmangeshin pagesës së taksave duke u regjistruar si persona fizik, pas datës 1 janar do të taksohen. Ministri i Financave tha se ka kompani me të ardhura mbi 2 milion euro që regjistrohen si persona fizik dhe nuk paguajnë tatimin prej 23%. Ndjekim Donald Jorgonin. Profesionet e lira që kanë marrë licencë si persona fizika apo dhe biznese me këtë status do të përfshihen në një skem për mos shmangjen e tatimit mbi të ardhurat personale. Gjatë prezantimit të paketës fiskale në Komisionin e Ekonomisë, Ministri i Financave tha se përmes statusit person fizik, shumë qytetar kanë paguar më pak taksa nëse ata do ta ushtronin profesionin si të punësuar. Nga të punësuar kanë dalë persona fizik, ka shmangur 20-23%, ka një klasë intelektualesh që do diskutojmë në detaje, që e kanë të ardhurën 2 milion euro dhe kanë përfituar nga logjika zero e tatimit e personave fizik. E dini që ka kompani që e kanë të ardhurën 2 milion euro dhe nuk paguajnë asnjë lek, do ta korrigjojmë tani. Çfarë do të thënë? Këtu futen shërbimet që japin jurist financier, mjek, inxhinier e me radhë dhjetra profesione të cilat mund të marrin licencë konsulence. Po ashtu në paketën e re fiskale do të tatohen fitimet nga shitja jashtë vendit e aksioneve të kompanive që shfrytëzojnë pasuritë e Shqipërisë. Të ardhurat me fitimet që lidhen me pasuritë e vendit, tatimit paguhet në Shqipëri, si rasti bankersit, kur bankersi u shit jashtë Shqipërisë, Shqipëria nuk përfitoi asgjë nga shitja. Ndërkohë vitin e ardhshëm aksionerët e bizneseve të mëdha nuk do të paguajnë 15% tatim mbi dividendin kur shpërndajnë fitimet, por vetëm 8%. Kompania që do të marrë me koncesion rrugën Tiranë-Durrës mund të ketë deri në 1.5 miliard euro të ardhura për 30 vite. Kompania italiane që realizoi studimin e rrugës parashikon që në 20 vite trafiku i lëvizjes në këtë aks të shkojë deri në 102 mjete në një ditë. Koncesioni parashikon ndërtimin e rrugës me paratë e privatit. Trafiku në rrugën Tiranë-Durrës pritet të dyfishohet brenda 20 viteve të ardhshme deri në mbi 100.000 mjete në ditë, duke sjellë më shumë të ardhura për privati nëse qeveria do jap me koncesion. Top Channel publikon projektin e kompanisë italiane Spea, i cili përveç studimit teknik ka bërë edhe matjet se si do ndryshojë trafiku gjatë 2 dekadave në vijim. Sipas projektit, në vitin 2015, trafiku mesatar në rrugën Tiranë-Durrës ishte 46.200 mjete në ditë. Por kjo shifër rritet nga viti në vit, veçanërisht pas zgjerimit të superstradës, edhe me një korsi shtesë në secilin krah. Sipas parashikimeve të ekspertëve të Speas, në vitin 2020, qarkullimi ditor në rrugën Tiranë-Durrës do të arrijë në 62.000 mjete, ndërsa në 2040 shifra pritet të arrijë në 102.000 mjete në ditë. Me këtë trafik, koncensioni i rrugës Tiranë-Durrës shndërrohet në një biznes me vlerë totale të ardhurash, që mund të arrijë mbi 1 miliard euro e gjysmë për 30 vitet e jetëgjatësisë së tij. Në studimin e fizibilitetit është parashikuar që tarifa e kalimit në rrugë të jetë 2 euro për mjetet e vogla dhe 5 euro për ato më të rënda. Qeveria ka nisur procedurat e shqyrtimit për një ofertë pa kërkuar nga një grup indian i përfaqësuar nga 2 kompani vendase, Alpstar dhe Trema. Në ofertë 2 kompanit parashikojnë zgjerimin e superstradës Tiranë-Durrës me fondet e tyre dhe në një fazë të mëvonshme ndërtimin e autostradës nga Kashari në Rogozhin. Ministria ka deklaruar se propozimi i pakërkuar është ende në fazë shqyrtimi dhe nuk ka asnjë vendim nëse do të miratohet apo jo. Por gjasat janë që Tiranë-Durrës të shndërrohet në aksin e dytë pas rrugës së Kombit, ku qytetarët do të duhet paguajnë për të kaluar. Një rrugë ndërtuar në vitin 2011 në Divjak është dëmtuar rënd. Në atë rrugë kalojnë 50.000 banorët e zonës, të cilët transportojnë edhe prodhimet e tyre bujqësore. Aksi rrugor nga pushimi i shoferit deri në Divjak po degradon ditaditës. Kjo rrugë është ndërtuar në vitin 2011 dhe i erdhi në ndihmë rreth 50.000 banorëve të zonës. Por sot është në gjendje të mjeruar. Pranë stacionit hekur udhor në Gradisht, 3 metra nga rruga janë shkëputur, duke u bërë rrezik për të gjithë përdorësit e rrugës. Edhe pse ka 3 vjet që rruga në këtë vend rrëshqet vazhdimisht, askush nuk ka marrë asnjë mas. Banorët thonë se ndihen të rrezikuar. Ndjehemi një rrezik të madh këtë rrugë këtu. Për arsye ditën dhe duket, po natën aty bëhet një katastrofë pa parë. Mund vriten njerëz pa vajshëm. Ku ka ndriçim me motor? Shikoj, kena ndriçim? Aty është katastrofë. Gati për fatkeqësi. Inshallah zoti ruan çoferët që kalojnë këtej. Po ndjehemi rrezik sa për shembull. Ndjehemi rrezik. Po natën ka rrezik, dihet ajo. Siç e shikoni, katastrofa më e madhe s'ka ku të vej. Ropt këtu merrem qaf. Para një jave ja këtu ra motori. Dhe ra motori dhe gati në viktim të zhvajti. Me nisjen e reshjeve pritet që degradimi i rrugës të agravohet.
Për banorët e Divjakës, ky është i vetmi aks që i lidh ata me autostradën dhe dëmtimi i rrugës është kosto e madhe financiare për ta, që mjet të vetëm jetese kanë bujqësinë. Përdoruesit e hashashit në shkolla apo mes të rinjve janë kthyer në një problem, por mes përdoruesve ka shumë prej tyre që kërkojnë të shkëputen nga varësia që kanë krijuar nga droga. Historinë e një prej tyre po e sjellim sot. Fabiani ka 5 vite që ty mos hashash. Bime narkotike e ka nisur në moshë minore dhe prej asaj dite, në xhepin e tij apo të shokëve kishte gjithmonë një cigare hashash. Madje e gjenin lehtësisht nëpërmjet njëri tjetrit, ndonse ishin ende adoleshent. Në moshën 15 vjeçare. Atëherë ka qenë një moshë, njeriu ka kuriozitet shumë, një moshë adoleshente. Jam shtyrë se kam parë dhe kisha dëshirë ta provoja, isha kurioz. Kisha edhe shok se nuk konsumoja vetëm. Sot në moshën 20 vjeçare, Fabiani ka vendosur të mos jetë më vartës i hashashit. Këtë vit ka përfunduar një kurs profesional dhe së shpejti dëshiron të vetpunësohet. Unë kam konsumuar shumë, se është një moshë një njeri du të kuptoj diçka nga jeta, du të filloj një punë, diçka të këndjen të ardhme. Nuk është vetëm konsumimi i hashashit. Fabiani nuk është i vetëm. Në Shqipëri gjen lehtësisht adoleshentë që konsumojnë bimë narkotike, madje edhe në ambientet e shkollave. Sipas psikologëve, ky fenomen tashmë është prezent. Shkaqet kryesore mbeten veprimet e nxituara të moshës, por edhe mungesa e kontrollit të duhur nga ana e prindërve ndaj fëmijëve. Çdo individ ka shumë të vështirë të shkëputet nga varësia e substanceve, sepse ato ndikojnë drejt për drejt në shëndetin mendor. Largimi nga kjo varësi është fakti që duhet të jetë vullnet shumë i madh i individit. Nëse ai do të dojë të largohet, do të kërkojë dhe mënyrën, do gjejë dhe mënyrën dhe do t'ia dali. Në një intervistë dhënë për Deutsche Welle, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn komenton progresin që po bën Shqipëria për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian, Johannes Hahn, është optimist për rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Në një intervistë për Die Welt, në titullin Një sinjal se pajtimi në Ballkanin Perëndimor është i mundur, Hahn thotë se Shqipëria dhe Maqedonia tani mund të jenë dy vende të cilat po vrapojnë drejt Bashkimit Evropian. Sipas tij, vendet anëtare argumentojnë se pranimi në BE i vendeve të Ballkanit Perëndimor ka kuptim nëse bëhet në blok, pra me antarësimin e të 6 vendeve të rajonit. Por, thot Hahn, ka një lloj konkurrence pozitive në Ballkan dhe pasi për një kohë të gjatë kanë qenë Serbia dhe Malizi, dy vendet që konsideroheshin si vrapues para në procesin e antarësimit. Por tani këtë pozicion mund ta ketë zënë Shqipëria dhe Maqedonia. Kjo edhe pas zhvillimeve të fundit në marrëdhëniet mes Shkupit dhe Athinës. Sidoqoftë, për Komisionerin Evropian ka ende disa çështje themelore që duhet të zgjidhen përpara se vendet e Ballkanit të mund të antarësohen. Kryesorja sipas tij është që Serbia dhe Kosova të gjejnë një zgjidhje për mosmarrëveshjet mes tyre, ndërsa Bosnia-Hercegovina duhet të ndryshojë kushtetutën për pakicat etnike. Duke u ndalur tek Turqia, Hahn thotë se antarësimi i saj në BE nuk është diçka realiste, të paktën për të ardhmen e afërt. Do të ishte më e ndershme që Turqia dhe BE të ndjekin një drejtim të ri dhe të japin fund bisedimeve të pranimit, tha Hahn për Gjermanen Die Welt. Zgjedhjet amerikane në mesin e mandatit të presidentit Trump janë edhe një sprov për presidentin. Në takimet e fundit elektorale, ai deklaroi se gjithçka që është bërë është një lojë. Mbarë është fokusuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku zgjedhjet e mesit mandatit janë shndërruar në një sfidë të madhe për presidentin Donald Trump. Vetë ai ka bërë edhe përpjekjet e fundit për të tërhequr votues. Gjithçka që ne kemi arritur është në lojë tani. Vota në shkallë kombëtare konsiderohet si një referendum për presidencën e Trump. Aftësia e tij për të qeverisur vendin në 2 vitet në vijim po ashtu varet nga rezultati. Amerikanët do të votojnë për 435 vendet në Dhomën e Deputetëve, 35 vende në Senat dhe për 10 guvernator shtetesh. Me kontrollin e Kongresit që është në lojë, presidenti e ka ndesur retorikën mbi çështjet që ndajnë vendin në përpjekje për të shkundur bazën e tij. Ish presidenti Barack Obama ka përveshur mëngët në fushatën e demokratëve dhe tha të hënën se karakteri i vendit qëndron tek vota. Në një postim në Twitter, ai shkruante: "Këto zgjedhje mund të jenë më të rëndësishmet në jetën e çdo amerikani." Zgjedhjet e mesit mandatit do të vendosin se cila parti do të kontrollojë dy dhomat e Kongresit. Nëse republikanët mbajnë kontrollin e tyre në Senat dhe në dhomën e përfaqësuesve, atëherë ata mund të ndihmojnë agjendën e presidentit Trump. Por nëse demokratët marrin kontrollin e njërës apo të dyja dhomave, ata mund të ndalin ose dhe të përmbysin planet e Trump. Sipas sondazheve, demokratët mund të fitojnë 23 vendet që u nevojiten për të marrë kontrollin e dhomës përfaqësuesve,
e ndoshta edhe rreth 15 vende të tjera shtesë, por parashikohet që mungojnë të paktën 2 vende që ju nevojiten për kontrollin e Senatit. Guvernatorët po ashtu po zgjidhen në 36 nga 50 shtetet amerikane. Sondazhet për zgjedhjet e mes mandatit që mbahen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxjerrin fitues demokratët me 55% të votave. Por a do të ndodhë ajo që quhet dalga blu? Shenjat për demokratët në Shtetet e Bashkuara janë inkurajuese, por a do të munden ata të arrijnë një dalgë blu këto zgjedhje të mes mandatit, të parat votime të përgjithshme që kur Donald Trump e mori në dorë çelësat e Shtëpisë së Bardhë. Nancy Pelosi e bën një parashikim të tillë, dhe liderja demokrate në dhomën e përfaqësuesve nuk është e vetmja e kampit të vet që shpreson në një triumf të qartë, por asgjë nuk është përfundimtare. Mbrëmja e zgjedhjeve mund të mbyllet me republikanët që ruajnë shumicën në dhomën e ulët dhe forcojnë mazhorancën në Senat, pavarësisht pakënaqësive masive me Trumpin dhe forcimin e zakonshëm të partisë opozitare në këtë pikë të qartullit zgjedhor. Sa vota i duhen demokratëve për një të ashtu quajtur dalg? Nuk ekziston faktikisht një prag i përcaktuar, por 23 vende për shembull nuk e sigurojnë dot këtë përkufizim. Në 1994, republikanët shënuan një fitore bindëse me 54 vende. Në 2010 po ata siguruan 63 vende. Megjithatë dallë të tilla kanë qenë relativisht të rralla. E vetmja e përmasave të tilla përpara tyre është regjistruar në 1948. Shumë do të varet nga faktori pjesëmarrje që mund të bëjë diferencën mes triumfit dhe humbjes. Në fund do të shihet kush ka pasur më shumë peshë, votuesit që pranojnë Trumpin dhe i njohin atij meritën e forcimit të ekonomisë, si dhe ata që motivohen prej hovit të tij parazgjedhor anti-emigracionit, apo ata që përkundrazi nuk binden nga metodat e presidentit aktual. Në përvjetorin e luftës së parë botërore, presidenti francez François Macron foli për nevojën e krijimit të një ushtrie europiane për të përballuar kërcënimet e përbashkëta. Presidenti francez Emmanuel Macron ka paralajmëruar se Evropa nuk mund të mbrohet pa një ushtri të vërtet evropiane, ndërkohë që merr pjesë në ceremonitë e organizuara në 100 vjetorin e përfundimit të luftës së parë botërore. Në një vizitë në ish frontin perëndimor në Verdun, ai tha se Rusia ka treguar se mund të jetë një kërcënim dhe se Evropa duhet të jetë në gjendje të mbrojë veten. Ne nuk mund të mbrojmë evropianët nëse nuk vendosim të kemi një ushtri të vërtet evropiane, me Rusi në kufit tanë që e kanë treguar se mund të jetë një kërcënim. Ne duhet të kemi një Evropë që mund të mbrojë vetëm pa u varur tek askush tjetër. Presidenti rus do të jetë mes liderëve botror që do të shënojnë armë pushimin në Paris. Macron ka propozuar më herët një forcë të përbashkët ndërhyrjesh për misione krize. Kancelarja gjermane Angela Merkel ka mbështetur idenë e një force ndërhyrje në qershor, por ka thënë se ajo duhet të jetë pjesë e strukturës së bashkëpunimit në mbrojtje. Britania e Madhe në favor të një force të tillë kundërshton një ushtri evropiane për shkak të rrezikut të mundshëm të krijimit të një strukture paralele me NATO-n. Vet Macron ka paralajmëruar se evropianët nuk mund të bazohen më tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mbrojtje dhe rihetësoi temën të martën, duke ju përgjigjur vendimit të presidentit Donald Trump për të tërhequr nga një marrëveshje bërthamore e 1987 me Rusin, që ndalonte raketat me rreze të mesme veprimi. Bashkia e Tiranës ka vendosur kandidaturën për të qenë kryeqyteti evropian i kulturës në vitin 2024. Tirana mund të jetë kryeqyteti evropian i kulturës në vitin 2024. Të paktën ky është synimi i kryetarit të bashkisë Erion Veliaj, i cili mori pjesë në konferencën e parë të kryeqyteteve europiane të kulturës që po zhvillohet në Firenze të Italisë. Shqipëria ka aplikuar për të qenë kandidate në vitin 2024, kështu që kemi shfrytzuar këtë mundësi të shkëlqyer të gjithë kryeqyteteve europiane të kulturës në të kaluarën për të lobuar për kandidaturën tonë. Fal kontributit të Dario Nardeles, miku ton, kryetarit Bashkisë së Firences, qytetit ton binjak, besoj që Shqipëria ka shanse shumë të mira, duke qenë se do të ketë dhe mbështetjen e këtyre qyteteve në përgatitjen e kandidaturës vet për vitin 2024. Përgatitjet për të përfaqësuar sa më dinjitoz do të nisin shumë më herët. Tirana po fillon 4-5 vite përpara përgatitjen, që kur të ketë dhe infrastrukturën dhe buxhetet e nevojshme, plus dhe ndihma që i vjen nga Komisioni Evropian për të qenë mikpritës i kryeqytetit evropian të kulturës, besoj do të prodhojë një histori tjetër suksesi për Tiranën tonë. Kryetari i Bashkisë tha se është shtuar buxheti për artin dhe kulturën, si nga qeveria qendrore, ashtu edhe nga vetë bashkia. Superliga nis ndeshjet që sot, ndërsa nesër do të luajë dhe Skënderbeu, Partizani dhe Flamurtari.
Ditën e mërkurë do të luajnë 4 çiftet e tjera të javës së 12 të Superligës. Partizani do të udhtojë drejt fushkryes ku do të përballet me Kryen në një ndeshje në pamje të parë të lehtë. Megjithatë, trajneri Skënder Gega është i vëmendshëm për të mos lejuar skuadrën të humbas përqendrimin e të ruajë objektivin që është mbajtja e ritmit të Skënderbeut. Presioni patjetër që çdo javë shtohet. S'do të ndahemi, nuk do të jemi pa aty ku ne piksunojmë dhe ne shpresojmë. Çdo javë bëjmë llogaritë tona, do të shohim nesër e Kryes. Nesër, kjo është llogaria jonë e parë. Nuk shikoj djathtas e majtas se si ndalin ekipet tjera, sepse nuk janë dorën tonë. Partizani ndodhet me vetëm një pikë pas Korçarëve në Superligë pas 11 javësh kampionat dhe ka një shans të mirë në pamje të parë për të përfituar, duke qenë se kundërshtari i tyre është më i lehtë se Laçi që do të presë Skënderbeun. Në kampionatin tonë kundërshtarët janë shumë të rrezikshëm, duan vlerësim maksimal në gjithë. Mund të fitosh me të gjitha dhe mund të mbash me të gjitha. Ne jemi konscientë na prit ndeshje e vështirë. Ndërkohë flamurtari pas fitores së rëndësishme në Kamës përballë Kuksit, do të pres në stadiumin e tij luftëtarin, në një ndeshje që mbetet e një rëndësie të veçantë për vlonjatët që kërkojnë vazhdimsinë, dhe akoma më rëndësishme për Gjerokastritët, që po kalojnë një situatë jo të mirë. Nëse këto 3 javë e fundit kemi bërë rezultate pozitive, një element kryesor ka qenë motivimi maksimal, gjë të cilën do mundohemi ta bëjmë edhe në ndeshjen e nesërme, duke u nisur nga pozicionimi që ka luftëtari në tabelën e klasifikimit, por nga lojrat që ka zhvilluar, sepse po shikojmë që në këtë kampionat diferencat nuk janë shumë të dukshme. Veç ndeshjes së Tiranës dhe Kuksit të së martës, të 4 çiftet e tjera të javës së 12 të Superligës do të luajnë ditën e mërkurë. Sonte në mbrëmje, Inter përballet me Barcelonën për